Shikues të ndëruarë, mirë mbrëma, jemi këtu nga ora 21 në televizionin DTV me emisionin Rrëfime. Ashtu, si që kam treguar në çdo emision, ne ju sjellim rrëfime nga më të ndryshme. Por sonte do të kemi një rrëfim të një ushtari të ushtrisë lirimtare të Kosovës, i cili do të na rrëfej për vuajtjet, sakrificën e tij për Atdheun. Me lejonin ta prezantoj, është Jeton Kuqi, i cili vjen nga komuna e Kaçanikut, këtu me neve sonte. Mirë se jete i ndëruar. Dhe të profesor, mirë se u gje. Na tregoni kush është Jeton Kuqi dhe çfarë tradita familjare trashëgoni? Unë jam Jeton Baki Kuqi, i lindur me 25.1979, fshatin Kodlin. Vlo i 43 motrave, 7 fëmijë i babës dhe nënës Baki. Në thënë ju jeni 7 fëmijë? 7 fëmijë. Si e vazhduat shkollën fillore në atë kohë? Shkollën fillore, realisht e këmë fillu në moshën 6 vjeqare, në shkollë fshatë dhere në klasën e 8. Shkollimin e mesëm e këmë vazhdu në hante e lezët, në atë kohë që ishë në shpi shkolla, të me thonë, përshka këse shkolla të ishë në bilura. Vetëm vitin e 4 e kam përfundu në Kaçanik shkollën e mesme, kur është bëjë marrëveshja për hapin e shkollave mes Ibrahim Rugovës dhe Slobodan Miloševićit vitin 97. Pastaj, për fakultet nuk kisha mundësi me vazhdu. Pse në pare se të kalojmë edhe tek fakulteti, duhet ju ndërpres. Përmend edhe shkollën fillore që e keni përfunduar në fshat dhe shkollën e mesme në Hante Elezit. E përmend edhe për shkollën, domethënë që keni viju mësimët në shtëpi. Po, shtëpi shkollë. A ke mundësi më ndonë ndonjë kujtim? Ju kujtohet aja periudhë si ka qenë, do të thënë, nga gjitha aja periudhë si ka qenë aji moment? Po, momente gjithë e kënë... Sa ka qenë e fështirë për ju? E fështirë, kënë se rrugtimin e këna pasë shumë klartë, ofër 12 km janë në rrugtim i shku prej fshatit në fshat tanit e lezit, fshatin Seqist, edhe 12 km më këthuj, do më dhe në dëshke më zgju heret, prej orës 6 me vazhdu me shku, me plot rrezik që isha dhe për shkak që nuk kesh mjaft çanta as kurrë se zgjuesh me i mohit prej policisë Serbisë, edhe maltretimi kish prej ushtarve, sidomos afër hanit të Lezit ku kalojshmi. Ushtarët e Serbisë na maltretoheshin, na ngacmoheshin si nxënës së shkollës mesme. O kon shkollë me plot rreziqe, me plot sfida. Do të thonë çështat 3 vjet i kena kalu që ashtu na për podrume, na për shtëpi shkollë, na për dhrosa ul, pa kushte elementare. Ju kujtohet sa nxënës keni qenë që ju i keni viju bashkë këto mësime? Po në vitin e parë, nëse nuk gabojem, kanë dikon afër 30 nxënës, sakt nuk e di tash me numra. Po masaj gradualisht është paku numri, janë ndau paralele, dikush ka shkuar në një drejtim tjetër. Realisht që janë zhvillu shkollat, shtëpijat, që janë ku kam pas mundësi më do klasë janë ndau edhe më shumë. Pas vitin e 4 që kam përfunduar shkollën mesme në Kaçanik. Edhe aty janë kon herë 2 klasë, herë 1 klasë. Krejt që shkrish mundësia e paraleleve më ndau. Atëherë unë kërkoj nga regjia që t'i shohem edhe fotografinë e parë dhe të dytën, kur ju do të thënë keni qenë fëmijë i vogël dhe një fotografi që jeni gjatë vijimit të shkollës, që kisha dashur me i komentu pak bashkë, sepse ajo fotografi është, do të thënë po e shohim fotografinë në ekran. Po, atë jam me vllahun tash të ndjerë i masakruar. Dikon, u i kom pasur për 5 vjeç, vllahu dikon moshë 3 vjeçore ka qenë. Do të thënë vllau ka qenë më i vogël se ju. Po, më i vogël se unë. Do në është fotografia që ju e ruani me shumë madhë realisht. Tërë po e presim edhe fotografinë e dyta, komentoje. Këtu jam me një bashkëfshatar të imin. Këtu nëse s'ga bëjnë vitë i dytë i shkollës mesme, edhe me një shok shkollës mesme Jonit Elezit, a është në komë, është të da curë. Këta kam bashkëfshatar edhe të zakë, të këshi, të krejtë. Të thënë, këtu keni qenë duke i vijua realisht mësimët dhe keni qenë në shtëpi. Po, një fara hengë, nëse s'ka bëjë, këna pasë organizu kështu mëshef, të dhe kja hengë, këmë im shef më smerë në rallë në sitë milicisë të se kohë. Të thënë, ju kujtohet që keni mbaj të hengë. Sa ka qenë e fështira e ko e përvende që ka pasë plët rëzicë, ju kujtohet diçka që ju ka ndodhë personalisht juve? Po, ka ndodhë shpesh, po një maj keqë e konë kërë ishme me libra ndorë, ata në keset lastikët, mos më vetu si nxanës, me gjithë ata edishin që kush jemi, na merë një kolaboracionist i asaj kohen me një kerë, edhe nëse o të shmin edhe për magistralin kom. Na merë në kerë, në shdyp të ujtharë, për i thënë të onë i lezit, edhe thot, a komën si të shmin i dhonë ka 8 morka nëse zga bëj shumën,
Gjeralisht nuk ishim mbas taksis te marke qaq, edhe na detyru me ik na priti, dhe më kënë nga vazhdu në kom, na përmal, veti të rejt ishme. Po edhe në kënë dhe sfida tira që kush dohë më të nërë me të morë, nuk gëzëshme më nërë edhe me ypë në kërë në atë kohë, dhe pësi ishim pa kërë, se nuk e ishme me ka ypë, shi, borë, lë, që dhe shke më të në kom. Në gjatë që të kohës edhe ne kam. Po pas përfundimit të shkollës së mesme, si vazhdoj që shkaj juaja? Po pas përfundimit të shkollës së mesme... Përmande që nuk keni mujtë të ndjekni edhe studimat? Po, realisht, unë ngushtu rrejtë shumë në u shtu dhuna, dhe si familje dhe si kombë. Edhe nuk kishme mundësit financiare, prindem ka ponu me një si përmore qytetit, qytore në kapos, detyrimisht prej dhunës u detyru me mbyllë qytoren, s'kishme të ardhë në kërka, punojsh me punë bujqësie, me traktor, me bilmet, me shi diçka me mbjetu, dhe erin një vjetë masë e kumë regjistru fakultetin, po fatkeqësisht edhe ata s'në kumë përfundu korë, se vishë ishë fillimi luftës, para luftës, pak para se mi fillu lufta, në maltretu, në rehen, unë e kam edhe dëshimin edhe prindjen gjithashto, me thonë, u është bloku jeta normali, s'kishë mundësi edhe në shkollë, edhe në punë, edhe kur gjonë me lëvizë, deri në fillim të luftës, pak pa fillu lufta kisha provim të Arsim Bajrami, në atë ko Arsim u të ke për bisedime në Rambuje, dhe tri herë është shtinja fati, a fati fundit që kisha provimin, ishte një ditë mrapa se me fillu lufta në trejtë ka qaninko, edhe atë rukëtim këmë këthim rapsht, dhe më nuk mujtë me shkuas në provim. Du me ju ndërpri, pse filloj dhuna ndaj familjës suaj? Po, të me shtë arsyja realisht? Realisht metodat që i kam përdurë sërë në gjitha vendet e veta, me detyru më konë i afërt me ta, provojshin metodat nërëshme me të rej, me torturu dhe me ta që dikën ta afërm që ishin bashkëpunëtur të tëneve, kënë se me ta dhonë në ndim, po asata se kina pranun, të më dhe pse kina vujt me dhunë me krejt, ata kam pos metod të thjesht me të bo ka veti. Në thënë ju e përjetuat dhunën atë ko personalisht? Po, personalisht vetë, dyko mas 2 ove, 3 edhe prindin që është të njajtë. Sa ishte gjendje e rënduar edhe i kujtohet, do të thëmë përveç torturës që ju kam bë, ju kujtohet fjallë dhe se diçka sepse ju keni qenë shumë i ri? Qëfar moshe realisht keni qenë? Po, 19 vjetë i kom posë, realisht kërë më kanë rajtë si kom posë 19 pilota, a kona i posë bloki fanë keqë në Gërlisë me skaçanin këtë edhe të Ferizojtë, ati nga morën mu me një kushërisë, së kisha patë në shofer, më qitën prej kërët, edhe shkru një parullë në kulit krejtë Kosova u QK, që ishin protestat asoj kohë, demonstratat, bile si sot në kujtu e taj Serbin nuk a di që kërën lezemi, e ka krejtë Kosana, dhe ata di si në stacion në Ferizaj, ha ka qenë me zbërthuja fjallës, edhe nuk njëshin me ju të regu, me do që ka do që më shkru. Edhe në pytë për u QK, në realisht nuk isha pjesë u QK-s, disha që ka dikon, për nuk isha pjesë asoj, edhe më qumë për terrorizm, si të thajshin ata në stacion, më kanë rej, më kanë maltretu, po më erona ishte maltretimi edhe fyret që i bajnë keni Shqip Folc ati, nëse më lejot me thonë me emër, ka qenë azem Dërmjonki, më bejmë në të saksiti, për i Dërmjonki të Ferizojt, edhe më kanë maltretu, ka të dirë mëromi, mëromi më kanë shumë për të vdekt, së nësë dhe kuptoj gjumë, për nuk di me full gjumë sërbe, elëshem të që nuk nga vynë kë njëri dhe këto, me shparavallën, a i farkry inspektori i supet Ferizoj që të rëkën atë ku, edhe që është të këmë dollë, kur këmë dollë prej atyit, këmë lindë për zdite, kjo këmë një fatima. Më të një dollë nga stacioni politurë, si i vdekur? Si i vdekur, thujë e së kisha fuqin me mojtë në komët, po fatë këmë dollë prej stacionit e këmë taku një këshitim me një kërë aty, më ka që dhe në shqitore të Hoxhës, Hoxhë ka pas një biznes të vogël në Ferizaj, më ka që aty, aty jam taku prapën që atë bashkëfshatorin të jemë, zaraj s'ka pas ka me shku, edhe prej aty të këna vazhdu, këmë shku dhe në Kaçanik, rrugëve ilegale, ka grime, goqka, të fshatë të tjerë të Ferizajt, në Kaçanik e di që këmë u vedijen, po jam mirë njës doktor qunit që patë, ta është së më kujtu të ejmë. A më ka ndimu shumë, më ka mojtë edhe minikësion edhe dirë kërë këmë shërimin e pilotë. Të më edhe shërim nuk më guzu më më shku më rëndë dorë, sa ta kërkëshin nëse shnu është e morën pra, nëse nuk shnu është kivdese edhe nuk në avinë të sanë. Në thane e jeni mundu edhe në fshetësi të arune edhe që ato të përjetuar. Po, edhe në mjekë më shku më shef, më kam bojtë bafshatorët e mi, me plotë rëzikë që më kanë që unë ka qanikë.
Dërgu që më në tashë më stëmja së borë që si mjek, a i më ka një më shumë në të kohë. Atëherë, unë kërkej nga regjia të shojmë fotografinë e 3 dhe të 4. Po e shojmë fotografinë edhe kësha lutë regjinë që të fokusohet, sepse nuk po mund të shojmë mirë. Këtë fotografi, këta i kom siguru, të i kom mas luftës, kishë pas me të një film i fotoaparatit pa zhvillu të këshillë për liritë e drejtat e njeriut që ka qenë në fshatin bab, ma ka dhuru dikush, mas i ka zhvillu filmin, krejt aksidentalisht e ka po që jam në ta, edhe i kam gjithë të fotografi, kjo është mas 2 javë të 3 që i kom fillu me mor vetën ka pak, se këto janë shenjat e dhunës, ko ato pasoj e vuj edhe sëtë, në bështën korrezore kam krejt dëmtum prej asaj kohë. Po kjo është mas i kom fillu me mor vetën, dhe më thonë mu qënë kom. Kush ka arrit mja u bo këto fotografi, dhe më thonë? Në këshillin për lirit e drejtat e njerit që ka qenë atë kohë, kon një zyre, zyre bashkë me zyre në LDG sa ofër, nuk e di saktash, e di që më kanë qua ati për me bo një faraporti, për shak dhumës edhe këtë filme, këmë gjithë mas luftës edhe ata një vjetë dy, pronori aso shpijës që i ka shu, aje ka gjithë, ka zhvillu filme edhe një ka dhonë fotografi. Ta shemre së më kujtu ati. Ati do në thënë edhe këto fotografi nuk i keni publikuar dhe në tani asë njëherë. Do e kërkaj edhe fotografin tjetër. Po e shohem edhe fotografin tjetër. Do atë ju pësë edhe sot a vazhdon që ju të keni probleme shëndetësore pas gjithasaj torture? Po, kam me veshkën e djatë kam problem, ko pas ku, edhe me bushtin korrezor, si do mos me onozat e qafës. Realisht vitin 2006 një kukë e në konë në ofërna në muaj palëveshëm për shakt pasojave të këtëne, po... Të thënë në muaj keni qeni palëveshëm? Palëveshëm, po... Më kanë ndihmu mjekë të Shqipëri, në Maqedoni, po më kanë ndihmu dhe shëshninja financiarisht për me arrit më që pra më kom minja. Po pra pasoj e kam, kam dhimë ta ko paskohet, që të mos punë fizike që baj. Nuk e jene pra në gjendje të bëni punë fizike. Ne po e shojmë fotografin, në thonë, të fokusuar edhe nga regjia, keni gjithan deje, tortura, dhe i kujtohet dhe një kujtim pas asaj kohë përveç fotografive që i pon, përveç torturave, përmende përveç që ju keni qenë, dhe në thonë, jeni strehur alisht edhe të kojshitër, për mos t'ju kuptuar që ju jeni gjallë. Po, fatkesisht, ndodhi edhe një gjumë ma e keqe, edhe sa isha i rratë edhe i torturum, nuk ka zgjatë ma shumë se 2-3 javë kështu, edhe prind jam e ka pësut një të njënë, po për fatë s'kam fotografi, ata janë ndjekë në shpje bashkë me kohën e luftës, prapë në kanë morë në rrugë, po në kumë ikë, të veni që i tërë Kashan, unë e kumë ikë, kumë kësy prej kërët, në rrugë lokale, edhe ka gjujtë një farë milici tash, një jocën e deqa, denish nuk i di që i kanë thonë, se shdo moment u pritë ke me në morë, edhe një të fatë e ka pësu edhe prindjen, edhe prej aty të ka posë së mundje në rëshme deri në tërturën e fundit, kohën e masakrë, se prapo është të rejshëm stacionë milicisë freze, po unë atëherë nuk umronë dorë, edhe mas qësa e dhumës prindjet, isha dhe i regjistrumë si student, këmë përëvu me banu në Prishtinë, mësë mu dohë, më mësë me jetu në fshatë, dherën fjallën të luftës, një 4 mëjës e 5 mëjës akë, më gëdi se më karo me banu në Prishtinë, me një shpi. Sa kësha kërku nga regjia dhe fotografinë e 5, me që jemi të kë kujtimet, kur ju jeni shefë nga policia sërbe, po e shumë edhe një fotografi? Me një shokë, me Lulzim Deda i Raukajve të Ferezojt, si student i regjistru në fakultetin juridik, që thashë më herët edhe pa përfundu në korat fakultet. Këtu janë këmë dikona fërë 4-5 mu që i këmë nejtë në këtë shpi këto. Po, Zotri Kuqi, kur ju ka shku në dërmen që një ditë do të vje dhe do të luftoni kundër forcave sërbe, pas qitë kësaj tërture? Realisht, sa këmë banu në Prishtinë, këmë këshu më rënë kontakt, se do mësë më ushtarë të zonave tjera, të zonës Dugazinit, sepse në Kaçanik pak ishin ilegal, nuk i një fsha. Edhe unë edhe dëshmurë sa Bitluku që nuk është fotografi tash e këmë posë shakë generatës këshi, non stop këna bo përpjekje me rënë kontakt me ushtarë të QK-s, po fati e dishtë i dherë minë se gjohë shkurt kërë fillë dhe luftën të rejtë Kaçanin, këtë nuk kam ujtë më mobilizu, më konë ushtarë i ushtisë limtarë të kësorës. A i ka qenë kontakti i parë? Kontakti i parë ka qenë lufta kërë dhezë në puse dhe Nikos, tonë e të lezit, ashtë në atë kohë konë i komunë. Ju e përmendet dhe më thënë që ishit edhe duke shkua në... Po, kisha provim, në realisht, atë ditë kisha provim, edhe
ishin stacionuar në pas bllokit i milicisë në Kashan kur lidhëm na në rrugën kryesore. Po aty kalova, ypa në autobus, edhe vinë në Kaçanik, isha te në auto blinda shkojnë për Antelezit. Edhe në mëngjes i kemi dëgjuar dhe gjithë me cilë si fshati me përballë Pusteninkut. Po nuk më ka shku me nja që kome fillu qatë ditë lupta. Edhe po e lipi prindit tim ndjerë, po ore, nëse mes më Prishtinë se 2-3 erë kumve që shto u bloke ke rruga prej shkive, ta shte kam provin me lejsër të profarsimi. Edhe më thotë shoferi autobuzit, jam mirë njës ta njëtën, ta shë jetën Amerikë dikon, një farë Skender Abozi, thotë, ku, ku po shkon ta shë më provim? Tha me ngu mu, tha këthesh pra për që të zhdypi autobuzit, tha shkon me prindin tanë, tha se veç honi lezet është tërë, tha onë që të vijë e moj, tha dhe mo nuk du me vazhdu me, me borë të thorë. Prej ati të kom vazhdu në gojë rej vojë në fshatë me njësitin e porë të që kësë kanë qenë të këtë linjës ilegale dhe me tjerë njësi që kanë orë, edhe dhe në fundë lukës kom vazhdu si ushtarë i ushtisë që në prarë të Kosovës. Si kujtemi, fakultetin kam vetë libra, teorisë dhe praktikës parlamentare, u është dje krejtë shvija, ata e kom vazhdu me një qëndë rrasë shvija sa ata së dërujtë për kujtem edhe indeksin, që kom shukë më rrasë të fëtësën për shtë. Do të në realisht, e ndrove librin me pushkan. Po, ashtu i bjen, se mos kom menu për... Edhe tash mos me tingëllu shumë patriotike për mu, kom gëzim, ka fillu lufta, se kom ditë ose vdes, ose shptoj se nave që kina fillu jetën me tërtur, me dhunë, me stres, kështu, po tham me plës sinceritet, jam gëzu, edhe pse nuk e kom di që ka është lufta, lufta realitet, se kom po në televizor, po u kom gëzim i madhë, me zë që kom prit me ikë prej dhunës, se nuk e i dojke që. Gjitha ato tërtura që ju i përjetuat, edhe gjitha ato përndjekje policore, në fund i ardita që dhe ju të po. Në farë forme të luftonin kundër asaj. Po, realisht po. Kur vendose më kysh në ushtrinë qlirimtare të Kosovës? Po, thash atë ditë që ka fillu me 26 shkorti, jemi këthyjnë... Dhe thënë që shë atë ditë... Po, atë ditë jemi këthyjnë në fshatë me babën, në fshatë e vishë kemë pas fillu, më kujtuhet edhe familja e me vlojë, me ndjerë, kishë pas dhejë strakturin, me nuk me ikë prej fshatët, me gjithë fshatë e më nuk ka ikë korë dhe me 24 mars, për të i falëndru prind, që nuk më ka nalu, nonës edhe babës, jam mirë njës, onë me njerë minisit, ku më vazhdu, se pas dëtyrave, ku ka pas nevojit në fshatë me ta. Do në thënë ju, realisht ishte e qartë edhe për familjen, se ju beq ishte po. Bashku ushtrisë qirimtare të Kosovës. Pa dyshim. Ju kujtuat fjalet e nonës apo babës, kur ju shkëputët nga ta? Po, të dhe këshin tre emra jasoj, nona pak më shumë, baba veç i thot komandantit tash që e kum pas gjatë luftës Gjabir Elezi, i thot kështë në sosht pak i ri, i thot mëna me gabu dhe shka nuk din, edhe që ka shka pas, nuk ka pas kur gjopë, po thash jam falenerus për i tërneve që asë nuk kanë tentu me më pengu, veç që ka kum pas më shtetin e tërneve. Sa vjeqar kene i qenë kur jo këqët në ushtëri? 19 vjeqar. Në thanë 19 vjeqar. Unë kësha kërku nga regjia dhe fotografinë e 6-7, të ju shojmë me veshjen apo me uniformën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, po e shojmë edhe fotografinë e 6. Po, kjo është në mund qëshorë, kër e kena bu betimin, kjo ka qenë dita e betimit, tash mu me thonë, prej gjitha sfidave në luft, dita ma e mira, ma e lungë të rejtës time, që kjo ka qenë. Thonë është betimi ushtarit. Po, betimi, se nuk planifikoshme kur për përfondon luft, ta tash me këtë betim u kompletoj që edhe shpirt nështë si ushtarë, kjo ka qenë dita e betimit me Kaçanik. Po e shohim edhe fotografin tjetër me radhë. Kisha lutur me u fokusu se kemi shumë gjarë kronin. Kjo ka një ditë pushimi me këta bashkëluftarë. Këta janë në i Provoliu, Haxhi Çalloki, Uli me Revole, Afrim Dema, une me Jelek Gjelbërt edhe Gjevat Çallok. Kjo ka një ditë pushimi mas një lodhe që këna posë me këta bashkëluftarë, na ullë me pushu. Në fshatin Biqec. Në fshatin Biqec. Unë e di se ju si ish pjestari ushtrisë qlirimtare të Kosovës, keni në gjarje dhe realisht për të në rëfyër për herë të parë, ashtu ka qenë edhe kërkesa juaj që në emisionin rëfime të në të regoni edhe për masakrën e Kotlinas për herë të parë, kisha kërku nga ana juaj të në rëfeni me qartë dhe me thjeshtë. Po, realisht fshati Kotlini ka përjetu dy ofenziva prej sërbe. Ofenziva por ka qenë me 9 mars, ku kanë rrë dy dëshmorte, por komandon të Togut, Milem Luku dhe ushtore e Mërë Lakuqi. Dhe që tash marë nëse fshat si popullat nuk kemi lëviz për fshatit,
deri me 24 mars, kur ka qenë ofenzive e dytë ose betej e dytë me fshat. Dhe atë ditë, po qatë ditë ka ndodhë dhe masakra. Na ishmi numër të vogël të shtarve, rrëthimi ka qenë i jegër, i vrasht. Dhe prej orës 3 mëngjesit, do më thonë që ka fillu granatimet rrëthimi, deri kur e kanë arritë sërtat knasin e vetë, po thamë, deri kur i kanë morë, i kanë masakru. O konë një betej, tash njerëzit e qënë me to dhe nërëshme, o mojë me thonë edhe një fëmi një vjeqarë, që po atë ju ka vra baba, ose një avë, dy avë që kanë lindë, janë konë gjithë në betej me forcët sërbe. O konë ofenzive madhe, ofenzive e egrë, ku kanë morë pjesë një numëri madhë i forcave ushtarake, paramilitare, edhe militare, se aty ku po tri uniformat të Serbisë që janë konë tri njerës të uniformunë, të më bëdhën tri lojt njerësve. Aty mu ka masakru edhe vlau me shumë bashkëfratarë, janë 14 martirë të masakrumë dhe një më të shtarë të shtërisë qëllimtarë të Kosovës. I kanë morë mas masakrës, mas torturave, vrasjeve, i kanë gjujtë në dy bonorë me fshatë, vëtu më nuk me i hupë gjurëm të veta, i kanë minu në orët e mëromis sërbë të bonorët, edhe i kanë lumë me dhej. Më janë mundu me i hupë gjurëm të tëneve. Në thënë janë mundu po, të mbetë? Po, shumë pak bashkëshatarë, me ato një pjesë e modhe natën kanë ikë për Maqedoni, që shkanë mujtë me to dhe nërëshme, na me, one atë dite këmë prejtu vetë me shajnë lukën, së do është dëshmitarë gjallë. Prej gjithasaj në gjore që i kanë do të tri kufo, më kanë mejtë mbi dhe i na i kina vërosë, më që të bashkëshatarë që i kina shpëtu. Po unë asë njëherë nuk janë këthuj mrapsht. Dhe më dhe prej qasaj sfidës, qasaj betejes më dhe, prapë ku më vazhdu me togën vëzhguzë bregatës, janë këthuj në bazë në bregatë. Dhe në thë njëni këthyrë në brigatë edhe për kundra saj që njëm tjetë ushtarë, alish bashkëluftarë të juaj të brigatës 162, Agim Bajrami, humbën jetën po, dhe shumë qytetarë. Realisht, o konë ditë e ronë edhe për më shumë gjonë atyra që në nuk dishme edhe sa njerëz mundë me qenë të vraumë, të metë, të kënda pumë. Unë edhe prindin tim, ja kum, e kumë lypë më spegjoj dikon se jokën atë që e kanë maltretu të gjami, e kumë gjithë prindit. Apo ato i kanë morë forcat policore i kanë dërgu dhere në Ferezaj. Edhe ma e ronë akon që familja asë për mu nuk e ka ditë një kodë gjallë që jam gjallë që këmë shpëtu, dhe këmë mëra në kontakt me dojtë e babën së Shkop, një pjesë e familjës kishë pas më rinë kamë Shkop. Baba halo ishë ka një kaptë rëbë në Ferezaj Pengë, në milici. Do me thonë, kështu ka vazhdu tragedia, dhimta, po rukëtimi nuk e këmë nalë asë njëherë. Do me thonë, për mu, familje u bëmë një pjesë e bashkëluftarëve të mi, deri kur jam po me familjarë deri mas luftës. Po një ngjarje që po du me thonë që atë kohës mas masakrës, unë e gjeta një dorëzën e vllaut, edhe një urë vllaut me gjak, të vendi ati kohë është vrau, atë i bosha në qëndë me vitë, edhe një notë, se një pjesë ushtarëve nuk dishin që ka ndodhë realisht fshatën tem, edhe komandanti, zakat komandanti brigadës, Harush Kurta në thotë, mës të rego, mës të hupë morali, se krimi madhe, dhe supoze ki që do të kema edhe ma shumë të vrau, se si të shmi sa vete janë të hopë në puse, edhe një natë në roje me një bashkëftarë me nëjtë të neqen, më thotë, pse më në këtë qëndë me viti? Unë për të regoj, thashe, kam një dorës vlaut edhe një urë, thashe që ma kanë vra vlaut, tha kur e kanë vra, thashe, po këshu shumë me 24, thashe, kanë dohë në ofensivë në 24, thashe, janë shumë njërës të edhe këthej me në bazën e bimë me pushu, nuk janë dhëmë, qëtë i erëm prej skeqe dhe viketa, e kanë masakru vlaut një tonë, edhe që në mëngjezu zdi kur gjonë, më thirë komandante, thotë, jetan dhe thotë, më thomë, së më të regu, thashe, së më të regu kështu, thashe, vesh nuk jisë më ra më rojë. Të në gjithë si ka orkeshtet ka përtit natën në gjonë, edhe ati komandantit dhe me thonë një prillë, nëse s'ga besi dy prillë, e ka konfirmu para ushtarëve që ka ndodhë në këtë linjë. Dhe pëse ko një masakrë e modhe, një të merë e madhe, shumë pak njerëz e kanë ditë. Do në thënë dhe sot e asaj dite vazhdojnë të adinë shumë pak po, njerëz shumë për pak, masakrën po, e shumë pak. Nuk është bërë shumë, dhe me thonë, asaj përket shtetit tonë, as medjave, as kërkujnë, shumë pak është bërë për atë masakrë. Realisht ato puse t'i quajmë që ju e përmendat që i kanë vra, i kanë masakru dhe pastaj do në thënë i kanë ekzekutu në pëll të ato puse dhe i kanë gjujt prap ekskluziv. Po, ekskluziv, me imblu gjurë, do në thënë. Me imblu po. Gjurë, do në thënë edhe ato puse janë hapë shumë vite për para, për ujë. Ato janë hapë
për uj, i ka hap një kushëri joni, i ka hap për uj, njënën së nga gjithu, njënën ka qenë dikon 8 metra, dikon njënën 5 metra, për e kanë ofër, edhe shkijet rastësisht kanë dalin në ta, dhe i kanë morë keqë ata lëndë plagost, se rrathpusëve nërë i kanë tërturu, në kena gjithë gjurë më gjoku, tesha që janë morë prej njerëzve tribunalit Hogës për mu dëshmu se që ka ndodhë atyre. Do të në duhet të citoj edhe në tribunalin e Hogës e qëfar të uhët, janë dy pusën e Kaçanik që janë hapë shumë vite para, që ndryshe i quajmë edhe pusët e vdekjes deklarohet, sepse masakra e Kotlinës ndodhi pikrisht me 24 mars 1999, ku shtëpitu dëgjën të pak të 26 persona uran, u kapën në pyll, u ekzekutuan dhe me pas u hodhën në bunare, mbi bunare u hodhën ekskluzive. Në mbrojtje të popullatës, a dit kanë rënë 11 dëshmor të brigatës 162 Agim Bajrami dhe nuk është ndëshkuar askush, thuhet nga një deklarues. Të thonë, vazhdon tjetë ashtu që nuk është ndëshkuar askush. Ne kemi edhe disa fotografi që ju na i keni siguruar për emisionin Rrëfime të masakrës Kotlinës, realisht. Këtu po e shojmë edhe bunaren. Po, kjo është një një ndër bunarët, ku edhe Lisi, dhe më thonë, është ra me gjithë rraj për eksplozivit në ta. Këtu ka posë edhe gjurë në gjokët, të nesit, me 25 mars, ku këmë dalë me i këshyshe që ka ndodhë, janë konë pjesë trupit njerët për eksplozivit në ndekat i Lisit. Edhe është edhe bunarit tjetër, ata nuk kam fotografit ati bunarit. Po, me nimën e Josef Martinsenit, një ushtarak norvegjez, nëse s'ka bëj ka kumësia, me një shoqat tjerneve që ka orën Kosovë për pasimin e puseve, në ndimën ati kena zhvarrus edhe të masakrum të këto. Të me thonë, me 6-9-9-9 ka fillu zhvarrimi, me 9-9-9 ka mështridit janë gjetë kufumat e pare vlau teme dhe e dëshmurit i Zjaliuku. Atë kena punu me dorë kush ka mujtë vetë në njërë vëndetare për mi zhvarrus dhe me identifiku kufumat tona. Sa ka qenë e rënd për ju që të nëzirë një realisht kofomen e vlau të masakruar? Po e rënë, unë e realisht e mënu më kone fort, po madhin të kisha përprindin kër e shef minjën e vetë të masakruar, se vlau është nëzirë pa kokë, dhe me thonë, për e baj për hertë por publike, sa së familjarë nuk e kanë ditë, vlau është e vërës edhe pa kokë. Po edhe ishte e rënë përprindin me po minjën e vetë, po në e pësun tragedinë tjetër matron, me dhejtin, ma vran ogjën, ishte si komandant i batalionit me dekret kodër brigadës, në atentat ma vran edhe ogjën, dhe thonë. Kjo kënë edhe me e keqë se ajo që e këna përjetu. Për mu ishte e rënë, po ma shumë marrë keqë për prindje, se nuk di që aji e rrëti të tërturu më, fëmijën pa kryje me gjithë me vërës, 3 ditë e këna mojtë në depo, të kërëm posë qiturën, tri kofomat, mas tri dite jam detyru mi vërës, mës mi prit krejt, për shak që kishmi edhe dhintën tjetër, së më shmi kam me mojtë, të deshmi vërës. Edhe sot asaj dite, dhe me thënë, nuk është gjitha së koka e ti? Ja, kur. E që pa ashtu së gjitha së vrasi, ja, o gjithë të jam kur heqë, ose nuk është të lumëtu në këtë drejtjen heqë. Po se e si e identifikuat në atë kodën, dhe në ka qenë e fështirë të identifikuat? Ka posë bashkëfshatarë që nuk ka ndohë hishte familjarët e vetë prej dhimëtës, se na po thamë e plët bindje që ka posë mësi edhe minëru pjesë të trupet me dekan, se janë konë shumë dantunë, dhe sakofoma, jo krejt, po dikush kush i ka njofti, këna identifiku, këna ndimu. Me ndimën e Zotit janë konë një forë që ashtë ko sakomujt me nëjtë ati që më ka preptu koha, po edhe gjithë atë atjertë i kanë identifiku, ka posë prindë që konë shumë i forë, të konë prindje, më konë prindje i dëshmurit i Zjaliuku, me thonë, me një farforë më urahatëke, kur e gjonë ke fëmijën e vetë, ose familjarën e vetë, urahatëke, se nuk u dike edhe për disa tjera janë as janë aty. E ronë sa dush është, po svita që kene kalu krejtë Kosova, jo veç në. Unë e kërkojnë nga regjia fotografinë e tëtë, dhe të në thënë është një fotografia e babaj të juaj, dhe kështë atë këmë të Kosovët. Si e kuptoj babaj, apo kush ja kuptoj lojmen? Po, gjatë punimet aty, onë nuk jam konë kur është gjithë vlau, për momentën. Në basë të robave, kanë identifiku kufoma, në mundë se e ka posë robat, e kanë njoftë në tesha që shushtë, edhe kanë qitë, edhe kanë... Se bashkë me këta, kanë qenë edhe të pjestarë tribunalit Hogës, që i kanë përqelë zhvarrimin.
Të thënë, kjo është të bëtë fjallë për zhvarimin, jo? Po, zhvarimin, po zhvarimin. Kër është gjithë ku foma direkt. Kjo është të bunori ku kër është gjithë ku foma me trupa tje. Të thënë, gjatë të zhvarimet. Po, kjo është me 1999-s. 1999. Të thënë, kjo ishte edhe rëfimi juaj për masakrën Kotlinës dhe për fillohën e juaj. Kësha do është me kalu tek një pjesë krejt tjetër përshka këtë emocioneve që nuk duha të ndalë më tepër tek çlirimi i Kosovës. Si e prite çlirimin e Kosovës pas gjithë kësaj? Po, mendoj si gjithë ushtarët e ushtrisë qlimtare të Kosovës, e gjithë shqiptarë që e kanë prit lirien, gëzim atë madhë nuk ka pas. Edhe nuk besoj që ka çmim që e paguën lirien me kurxhon. Për që ata usfidun, për që ata luftun, për që ata, dhe më thonë, krejt qmimi i sakrificës e vujtjeve tona, si popat, si familje, si person, ishte liria, dhe më thonë, nuk ka sen që e përshkrum. Edhe sot atë dit, e thamë me plët bindje që liria nuk ka qmim, nuk paguhet. Më thonë, ka qenë dita me veçan, pa. Ku ju gjetë realisht dita e qlirimat, ju kujtohet? Nuk ka qenik me bashkë luftarë. Në Kaçanik në pashluftar. Bët ato parakalimet, si gjithmona, po... One nuk po morë pjesë në parakalime, me detyra tjera, nuk jam konë në shesh kërë kanë darë në qytet. Masane jam këthujtë, me thonë, këna vazhdu me detyra që na kanë dhonën, drejtë stacion policijës, me thonë, e konë rimore e stacionit policijës, atyre. Edhe që aty konë vazhdu detyra deri në fillimin e formimit trupave në rojtësit Kosovës. Atëherë ne kemi edhe fotografinë të jetë, në realisht fotografinë e nëndë, kërkej falje regjisë, fotografinë e nëndë, ku ju e përmendat, është fotografie realizuar në ditën e çlirimit. Një ditë ose dy, më çlirimit në stacion policijës këto është, kur na e këna pas në kontrol më të plotë stacionin policijës, shijet edhe në fotografi që i lumë tërë dhe me thonën, edhe pse nuk jesh me policë, po e këna kry detyrat, që shka pas nevoj populata, se e syti ka pas popullata kana. Kër janë këthuj popullata, krejt me ndimën tonë, janë këthuj, dhe më thonë, me hinë shpijat vejta, më strehu, o krejt. Më thonë gjithë shka edhe tek strehime. A të rënë kisha do është me nga tërgu, pa ka shumë, si ka vazhdu jeta juaj pas shlirimet? Po, një kotë të shkurt këmë punu në forësa të rendit që o thërshme në atë kohë, qeverisë përkoshme, pasaj o po formimit të MK-s edhe ati deri në qërshur vitit 2001, nëse nuk gaboj, këm vazhdu e këm po që nuk shkon, se nuk kesha asë shpijes kur gjonë, nuk më shamë e mbjetu, edhe jam detyru me lonë, edhe trupat në bojtësit Kosovës, me kalu njetë private, i kemi hapë një shqitore të vogër fshatë, se këna pas trashëgimi për gjyshet, me ata këna vazhdu, me ndërtu shpijen pjes-pjes, të më thonë, rritën vlasnit, më dhe të ratë krejt, filloj jetë a gjithë se qëllet në metoda nërëshme, njërat nërëshme, deri para 4 viteve, kër jena detyru me lëshu edhe fshatën tash, nuk jena ma në fshatë. Da thënë, jene shpërngullë edhe nga fshatë. Jo, veç na, po 90% e fshatët e në shpërngullë. Kjo e dhemshme, po na ka detyru jetë a me ikë prej tjë. Tash punojmë privat, onë një pjesë, dikon gruja, dikon qika, djali, ka pak në zanot, qështu. Do të thënë të gjithë. Përmendet që kanë qenë edhe kushtet e fështira, do të thënë me njerë pas çlirimit të Kosovës, kusha kërku një fotografi ku ju, do të thënë, e keni një dhimbje realisht të quaj atë fotografi, sepse keni fotografinë, do të thënë, regjia keni fotografinë e djetë, sepse është dhimbja aja fotografi për ju, pasi që është nëna juaj në fotografi dhe kushtet të cilat. Prej këthimit, prej Macedonijës, në shpi gjyshës të emet, nonës, se gjyshë e emes ka pos fëmi tjerë, kjo është në fshatin Laqë, veç o konë i shpive, sa me thonë shpi shpi e vjetër, po këmë më njerë për i këthimit Maqedonisë, dhe sa kena adaptu shpijen tonë për me jetu. Kjo konë edhe dhimët edhe gëzem, se u këthim familja, u bom bashkë, po kushtet e kanë qenë mizerit që shqyjet në fatal, shpi shtalë, me dhe thonë shlirë. Dersa e këna adaptu shpijen tërë më banën. E përmendët që keni heqë dorë edhe nga trupat mbrojtëse të Kosovës para se të kalojnë në pytjen tjetër, kisha doshtë me ditë, ju keni humbë shumë prej bashkë luftëtarve. Ju kujtuat në një bisedë me njerën prej tyre, thëmë që ju e kujtoni tashë edhe pas
pas luftas? Po, ka shumë biseda, shumë kujtime, po e veçanta ka qenë me Adnan Lukën, bashkëfetarin të jam, dhe kom pasu dhe shokët mirë dhe kojshi, një ditë para ofenzivët, më para masakrës, jam kom një lirë me ta, edhe nga së më shane për shkak të luftës, për thamë, edhe një ditë kanë marrë shkitë, kanë nga që se të logaritë arsenalin e të neve, e mësë më krenu me këta orme dhe në luje si për e këmë pas prej me thikë në dorë, e më kam e të cikujtim edhe i keqë edhe me më rakë gjithë, se herë që më shkojnë menja kërë kopi thikë në dorë, më shkojnë menja të ata së mëj me arru korë. Në thënë është njerë e ndër kujtivët? Me ta që momentet e fundë, më mërëm vjetë nëjë se të filloj lufta dhe nuk më karo mu po më heqë, diri kërë karoj. Po ndo një kujtim që kalova, sepse unë kalova të ke pjesa tjetër. Në një kujtim që ju dëshironi të ndoni edhe gjatë të periudës e luftës, që ju e keni përjetu vetë personalisht përveç masakrës e Kotlinës dhe masakrës e Vllahut. Po, ka kujtime të mira, ka dhe tjetëra. Ka kujtime të mira kur kena mujtë me morë pjesë në aksion. Ajo kënë kujtimi më i mirë se kam menu që po hake mirë në për hakun e Vllahut dhe për hakun asë që ka ndohë. Ata janë kujtimet më të veçanta që i ruaj si ushtari i shtetërorit të Kosovës. Do të thonë ato i ruani edhe më shumë. Po. Po sa herë, do të thonë sa herë mendoni ose sa herë ndani ato kujtime me bashkëluftëtarët e tjerë? Po tham realisht nuk kam qejf fort me komunikum për luftën, po s fëmijëve të mit që më kanë bërë pyetje, tash kanë filluar më rritë dhe ja kam thonë pjesë shkurtë, po nuk kam qejf me bashkëftar me kontaktu për temat luftës. Trallë janë që najherë në shtinë e diçka me keshin a bje nërmen, nuk kam qef shumë me komuniku. Edhe kjo është dhera e porë që po flasë për luftën para media, para juve edhe besa që kam e qenë e fundet, se nuk kam qef me full shumë për luftën. Nuk tanë besan që kam e qenë edhe e fundet. Atëherë unë kësha dashtë edhe një fotografinë e një mdjetë ta shohem, sepse është një fotografi ku ju jeni veshur me uniformën e trupave mbrojtëse, sepse është një fotografi që ju e keni veshur atë uniform dhe pastaj për shkak të kushteve të rënda ju jeni detyru të tërhiqni edhe prej trupave mbrojtëse të Kosovës. Kisha lutë regjin të fokusohemi të kjo fotografi, po, sepse është me babajnë si duket, po, është një ta fotografi. Fotografi është mbo 2 vjetorën e përkujtimit të masakrës Kotlinës. Jam me babën, me nonën dhe me gjyshën, tash të tre janë njerë, asë njënës jetën ma. Me isin tonë edhe kjo kon fotografia e fundit që e kon pasë si pjestari trupa me mërëtis të Kosovës. Në thënë është fotografia e fundit? Po, kjo kon për vjetër të masakrës. Thënë është në për vjetër të masakrës. Sa është arritë bohët, dhe me thënë, për këtë masakrë, e përmende dhe zhvarimin e trupave, përmende edhe për vjetërët e tyre, sepse kemi qenë dhe nësi staf tëftua në për vjetërin. 24, 25 të masakrës e Kotlinës, ku dhe thënë, sa ka arrit qoftë shtetit, qoftë t'ju bëj lapidarët, apo të investoj në atë pjesë, sepse përmendet që nuk është bërë prej dorës shtetit për kompleksin më mërëjat martirëve, edhe për lapidarë në Kotlinë nuk është donë heqë kërgjo asë njëherë. Kretë është bërë me vetë financime dhe me meqë që nga kanë dimu. Kjo është ploka përkëtimore ndërtume në fillem me fondin vetanak edhe do të bashkë fshatarve që janë mërgim. Edhe lapidari në alë tjetër është nuk i di fatën së një e këmë ndërgua jo. Po e kemi edhe fotografinë e 12. Kjo është të bo për fillem, tash varrezat e martirëve janë renovu pjesë-pjesë me donatorët, vullnetarët, vullnet mirë. Për herë të parë si vjetë, këtë vjetë në kanë një mund komuna, një mure kanë ndërtu të kompleksi memoriali martirëve. Edhe lapidari i dy dëshmorëve të parë, edhe lapidari në altë të bunarët që të në nga, kretë janë me vetë financim vullnetarë, njerëzve vullnet mirë që nga kanë dimë. Asë nuk është gjurë mu, asë prej prokurorisë speciali për krimet luftës, shka është me keqa, kur një herë nuk është morë, ku është me këtë rast të masakës këtë linjës. Të e ditë tash mirë fillë që dikush akuzuhet pa fajnë hogë, a na kemi krimet që kanë kry kriminellët, edhe ku është nuk mjetër me këta. Kjo është me herona që nuk dokument. Nuk do këmend. Ne përshomi edhe lapidarin, realisht tek vendi i rënjës. Po, të bunor. E përmende që është bërë nga vetë vullnetarë, apo vullnetarës. Njërës po, që kanë financu vetë edhe... Në thënë është në formën e Shqiponjës me dy krena. Po.
dhe që ta kjetë dhe publikut të ditur janë edhe emrat e njerëzve civile dhe njerëzve dëshmorë që kanë rënë atë në këtë vend. Si e prite pavarësinë e Kosovës pas gjithë kësaj pune të palodhshme, pas gjithë këtij zhgënimi të them, sepse për shkak të kushteve e përmendet që e tërheqet nga trupat mbrojtëse. Po, pavarësinë e kena pritë me plot gëzim, me plot dëshira të mira, realisht nuk ka urdhaja që kena menuar pavarësia është, po për ata që kena luftu, për ata që ka vdekur gjak, që ka sakrifiku gjenerata, po për e thamë prej të fundit, prej të ademja shauri e deri të ushtari më e fundit, po pavarësia është me pak të mira për këtë popull. Ty po sfidat që bëllafa qume ndryshme, ja. Ndesh ekonomike, ndesh politike, ndesh si shtetë, kena ngecë këgjëm ropa. Këtë janë pikpomit e mija, po pra po thamë, kur morë mi frujmë lërshëm, kur tash unë e vinë Prishtinë lërshëm, e jesë kur atëherë më detru me ibnë ato pus shkive, me menu që i e shkavish, më smetalip dy kushin dhejkse, liria nuk o qme. Kjo është e mija. Të nëve, e përmende, po, a ka qenë, do më thonë, a ka qenë për ty personalisht dalimi madhë nga dita e shlirimit edhe nga shpallja pavarësisë të Kosovës, më thonë, a i ke pas dy përjetimet të ndryshme, apo dy përjetimet të njëta? Përjetimi shlirimit është e veçantë, nuk zaven kur gjonte ajo. Ta është pavarësinë e këna po ndrysh, me gjithë se me vetë bindin të time, dëshirën të time, në kësha dhe ishtë bashkim me Shqipëri, jesë dy shtete, po si një shtetë. Se edhe betimi jo në konë qashtu dhe dëshira ime o qashtu. Po politikat devjojnë ata shka dojmë na, po vërësia nuk e ka arritë qëllimin shka kena menu na, tash me shprejsë që të do një gjenerata. Si po e shka Kosovën tash? Edhe e shpërbly si ushtari, ushtrisë qëllimtare të Kosovës? Jo, mendoj që shumë pak, ose asë pak ushtarët në shpërbly, me gjithëse asë një ushtarë nuk ka luftu për shpërblem, po nuk kena luftu asë për nënshmim, më konë nënshmim prej shtetit, që shjem tash. Së përdu me thonë ku zhoma shumë, më në pofëmi të mitë dëshprumë para medjave, për shtë në përdu me ezitu, së përdu me thonë. Po realisht ushtarët të ushtitë që në dorët Kosovës janë në përkomë në zë formë. Të fillu prej drejtësisë vendore, ndërkomtare, prej politikave ditore, tash mjerimi e s'ka kufi, shumica ushtarëve të ushtitë që në dorët Kosovës janë njajtë si kërën është adhe ma ketë, t'i kushu shumë pak ma mirë, krejtë të mundu mi shkollue, mi rritë fëmitë. Se kjo është të gjenerata të në ndekon pak keq. Por që ata s'po du me dollë keq para fëmijëve në me thonë që nuk është arritja e që këna deshën. Ju jeni e përmendë edhe vetë para fëmijëve tuaj, dhe më thonë jeni i martuar dhe papa i 4 fëmijëve. Po. Po. Thonë janë 2 vajza dhe 2 djemë. 2 vajza, 2 djemë. Vajzën e modhe kam 18 vjeqore, djallin 16, tjetërin 10, qikën e vogël e kam 6 vjeqore në glasëpor. Sa keni arritë që gjithë këtë atë dashuritja u transmetoni fëmijëve të juaj? Jam mundu të vajzë e kum emre vetë fitore, tash ku ma bën pyetjen, ja kum në gjithë emre fitore për shkak të fitores që llogarisë që kem fitu diçka, te djalli e kum të shiku emre në vllaut të minavit, djalli i madh, ka pas gjyshi, dhe më thonë është i 5 të bretë që të rashigojmë që të emër. Flamur i kalind me 28 nëntorë, ki kalind me emërën e vetë. Edhe vojzë e vugëll i Lirida, edhe asoj, ja kum në gjithë emër i Lirid, për shak të Liridës që sot është e ndome, fatkesisht si të rritër shqiptarë. Atërë, në kërkoj nga regjia të shohem edhe fotografinë e 13, që sepse dua që ta përmbyllim edhe emisionin, realisht të bukur me fotografinë familjare, po e presim fotografinë dhe po kërkoj të fokusohemi, duke na dhënë për fund të emisionit një mesazh qoftë për bashkëluftëtarët e juaj, qoftë për familje të dëshmorëve, qoftë për gjithë ato familje që do të thonë kanë përjetuar atë masakër të Kotlinës dhe kanë humbur njerëzit e tyre më të dashur. Po mesazhi im ishte me mendu shqip, me punu shqip edhe me jetu shqip. Ju falënderoj sakrificës për herë të parë familjes qashori Zotit edhe prindve tonë që nuk ta kanë pengu në këtë rrugë të jemë. Edhe një mesaj të fëmite me dhe fëmite gjithve mos me arru të kalumën për me arrit ata që kena desh nga dhe brezat para neve.
Zotri Kuqe, unë ju falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit të Refime dhe e di që nuk mjafton gjithë koha televizive për të na rrëfyer për gjithë ato ngjarje që ju keni përjetuar dhe vazhdoni të keni ende probleme me shëndetin. Po unë ju falenderoj edhe një herë që keni gjithë koha dhe jeni pjesë e emisionit. Falenderit për ftesën për juve, falenderit televizion. Falënderime të sinqerta për juve. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, unë po e përmbyllim emisionin duke ju ftuar që gjithmonë të qëndroni para ekraneve të juaja çdo të hënë në orën 21, sepse këto rrëfime duhet t'i ndëgjojmë, janë të dhimbshme, por duhet të kujtojmë të kaluarën dhe të ecim drejt një shteti sa më të mirë, sepse jemi ende të ri. Deri të hënën tjetër, miropafshim.